Për çkak se ju e dinim, Abdullah Mesudi një dit kër u falë vetë, edhe një grupë u falën me gjemot, e kër e kritër namazin, i thënë Abdullah Mesudi, pëse se erdhe mu falë me gjemot? Tha po me gjemot u falë, tha që mërë me gjemot, na me gjemot ti vetë? Tha jo, tha unë me gjemot ju pa gjemot, tha pëse? Tha se ai që ashtë në rrugën e pejgamberit Allahut, ai në ashtë gjemot qoftë edhe vetë, e ai që ka lajthit, ai që i ka dalë prej binarëve sunetit pejgamberit Allahut, aja është vetë kalaballëk, ama nuk ka gjemot. Mërë mi thonë kalaballëk, a gjemot? Jo. Gjemot është a i cili anë hak, gjemot a i cili anë binar. Për ata trenin kjoft edhe mos me pas vagona për mas, nëse anë binar hec, ama nëse i ka dhe 50 vagona në për aras lëviz. Nuk ashtë i breti sa ashtë e gjatë, po ashtë ka po hec, për ata ti qelë misit dhe ne, të shohë mi ka po ecmi. Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allahu,